Çështje e kreu i Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Veseli sot ka qëndruar në Bjesh, konkretisht në brezin kufitar mes Maqedonisë Veriut, mes Gurit të Zi dhe Vërtopit. Ai përmes një shkrimi në Facebook ka kujtuar se këto shtigje i ka kaluar për herë të fundit në vitin 1993 me bashkëveprimtar duke sjellë pajisje ndërlidhëse. Jam i gëzuar që këto shtigje që dikur kaloheshin nga luftëtarët e lirisë të cilët transportonin shokët e plagosur e armatim, sot po shkelen gjithnjë më shumë nga turist vendaset huaj, ka shkruar Veseli. Ai ka ftuar të gjithë qytetarët që fundjavave t'i vizitojnë Bjeshkët e Kosovës.